Jemi këtu sërish në studio, do vjojmë flasim për zhvillimet politike. Kam kënaqësi të kem të pjesë kolegun Albi Xhunga nga Brukseli. Albi, përshëndetje. Ngushëllime për Belgjikën dje, e cila u mund nga Slovakia. Si është pritur ajo humbje dje? Dalim pak aty se edhe bashkë po komunikonim dhe po thonim fundi i brezitar që nuk fitoi asgjë. Të bë, zyrtarisht, thimi mund themi që ky është fundi i ati brezitar të që pati Belgjika për më shumë se një dekadë. Në më thëmë, po të shikojmë për gjatë më shumë se një dekade, Belgjika kryeson të klasifikimin e FIFA-s, ndërkohë që fatkesisht mungojnë trofet. Ka pasur emrat mëdhenj, si Kevin De Bruyne, Lukaku, këta vazhdojnë të luajnë akoma, nëse duket ju kanë mbetur vetëm emrat, Eden Hazard, Vincent Kompany, etj., do të thënë portieri Thibaut Courtois, do të thënë lojtar të klasit botëror, një ekip gigant, shumë simpatik, po fatikisht do të thënë si janë hapur sot gazetat kryesore belge, Albi? Po shiko, thimi këtu ne nuk e kemi traditë të masakrojmë lojtarët e ekipit, ha? Do të thënë ju shprehet mbështetje, shpresohet për ndeshjet e tjera. Belgjika vazhdon të jetë një ekip i fortë, ëh. Mos harrojmë dia në anulluar dy gola shumë diskutueshëm. Domethënë nuk është aq tragjike, por mund ta themi që është fundi i gjeneratës së artë të futbollit belg. Kaç mund ta themi? Kontare është i bërë si në duhur. Në vim si katastrofë kemi. Domethënë unë këtu jam shumë kritik. Jam kritik me kombëtarën. Me belgët nuk e kritik, zot Rode, me kombëtarën shqiptar e kritik ti. Po sepse ja, do ta them sepse nuk jam me belgët, do jam me kombëtarën shqiptare. Atëherë unë kritikoj domethënë në mënyrën e zgjedhur nga trajneri Silvinho. Shikoj, unë nuk jam specialist futbolli, nuk marr vështirë për domethënë doja të. Në gjatë europianit jemi gjithë nga pak trajnera, kështu që na tolerohet gjithve nga pak. Ajo që unë nuk kuptoj, dhe me qëra fjalla u bë dhe si analizë nga komentatorët belgë, që janë specialistë futbolit, duhet të thamë, është e pa kuptueshme se si në skuadra shqiptare, basi kishte shënuar një gol, kishte një dhuratë e madhe për të filluar një ndeshje europiane, i priste italianët në vijën e zonës së rrepsisë, edhe kjo okay, mund të jetë strategji e trajnerit, nuk i hyjmë diskutimeve, por ajo që binte në sy thimi ishte një mungesë grinte nga lojtarët dhe aty lojtari italian që mbante topin nuk i bëj asnjë lloj presioni. Domethënë pasi i parë italianëve ishte i lirshëm. Nuk e di domethënë kjo mbien sy. Unë do kisha preferuar që skuadra shqiptare të kishte humbur 1-3 apo 1-4, por ta kishte provuar, të kishte tentuar pak më shumë. Ne patëm një mbrojtje apatike. Dhe nga rezultati 1-3, 1-4, ne në shpëtoj thjesht fati. Unë do doja që të kishte më shumë grind, unë i kuptoj limitet e skuadrës shqiptare, unë i kuptoj që ne po luajmë me 4 herë kampionën e botës dhe me kampionën e Europës në fuqi. Nuk do më shokon të humbja. Mua më trishton mënyra se si shkuam të humbja, po, këtu jam dhe akord dhe unë. Mua më trishton, do më thënë fakti që ne thjesht nuk e provuan, nuk tentuan. Dhe me gjithë të, patëm edhe i munges fati, duhet thënë. Ne mund të kishim vjedhur italian dhe një barazim në minutën e fundit në eshjes. Mbetet për të parë nesër, apo jo? Po pa tjetër, do tjetë sërish një ndeshje vështirë. Oke, dhe unë, mos ga bojë ti do jesh nesër se du Albi, apo jo? Pa. Oke, po ta bëj ftesën që sot, nesër do bëjmë ditë bashkë nga rrugtimi jo drejt Hamburg, kështu që e ke ftesën që sot për të hyrë një lidhje live, nga besoj do kesh mbritur deri në orën 13:30, do kesh mbritur, kështu që na do të tregosh pak atmosferën atje në Hamburg. Do komunikojmë, nëse kam mbritur në 13:30, do ta bëjmë pak më vonë, do komunikojmë. Një parashikim, Albi, për të mbyllur kapitullin e europianit dhe për të kaluar te zhvillimet politike, parashikim për nesër. Unë besoj që ne mund të fitojmë ndeshjen nesër. Do të them përball një ekipi kroat, i cili është në presion të lartë, pati një humbje shkatruese në Spanjën. Ka një ndeshje të lehtë në letër me Shqipërinë dhe më pas e pret kampioni në fuqi e Europës që është Italia. Do të thonë kroatët e kanë presionin maksimum për ta fituar këtë ndeshje. Unë besoj që ka tension në ekipin kroat.
Dhe ne këtu mund përfitojmë. Shpresoj që trajneri Silvinho të korrigjojë ato gabime shfaqur ndeshën me Italinë dhe kë gabime se jo të na surprizoj. Me emra konkret, kë duhet heqë sipas teje, me kë duhet luaj? Jo, jo, nuk i futem kësaj, okay. Nuk e marr përsi për. Okej, okay, më mirë kështu. Un dua një ekip që tregon më shumë grind dhe më shumë shpirt në fushën e lojës, kaq. Okay. Limitet tona i dim, por këtu mund përfitojmë, mund besoj tek një fitore nesër. Ok, të gjitha të besojmë. Albi, ndrojmë kapitullin, kthehemi te zhvillimi politik në vend. Çfarë po ndos me kampin e Bashës? Albi, kemi dy largime deri në këtë moment. Priten të tjera. Çfarë po ndos në atë grupim? Nuk e di, për mua janë zhvillime normale. Do të them kemi largime të dy deputetëve. Ta marrim që nga fillimi historinë fini. Çfarë ndodhi? Praktikisht aty s'ka ndodhur asgjë. Ka një betejë ligjore për vulën. Këtu u humb një shkallë gjykimi. Këtu nuk ka ndodhur asgjë. Domethënë, ka jo, Albin, nëse të kujtoj ditën e martë, si sot java ishte shumë kritik. Pra duket sikur ti tashmë e qetësuar, ishte shumë i ashpër me deklaratat që bëret martën. Kur dha vendimin. Për drejtsinë, për sistemin, për gjithçka ishte shumë i ashpër. Timi. Tani po thuaj që s'ka ndodhur asgjë. Unë vazhdoj të jemi ashpër. Okay. Për mua ai vendim vazhdon të jetë një vendim i korruptuar. Për mua ai vendim është fuçi më i madh juridik që ka ndodhur në historinë e tranzicionit shqiptar. Domethënë po them tjetër gjë, mos i ngatrojmë gjëra. Okej, pra vjen të qëndrosh kriticizmit tënd, i qëndron, nuk e ndryshuar. Patjetër. Okay. Ai vendim është produkti i marrëveshjes rilindje, rithemelim për të ruajtur ekskluzivitetin e politikë bërjes në Shqipëri, për të penguar çdo operator të ri të hyjë në skenë në Shqipëri. Ky vendim thimi ka shumë gjëra për të thënë, por nuk e di a ja vlen tani, ha, për sa kohë e formati. Okej, jo. Përmendim vetëm një fakt. Zoti Berisha ka akuzuar me emër dy nga gjyqtarët që kanë dhënë atë vendim si të lidhura me Partinë Socialiste. Dhe me thënë, dy gjyqtare të lidhura me Partinë Socialiste, japin një vendim skandalos për vërë Zotit Berisha. Kush ka sy shikon në thimi, kush ka vesh të gjallë. A është gjyqtare, Albi, në fund të ditës. Ato janë gjyqtare dhe japin vendime bazuar në ligjë, pra nuk beso se japin bazuar në bindje dhe ndjesi politike. Paktën, kështu duhet jetë. Narrativa e krahut Berisha thimi është se në këtë bordello, që është drejtësia shqiptare, u gjendën tre virgjëresha që dhanë drejtësi të kulluar. Valbi, kush i beson kësaj? Kam një pyetje lidhur me jo, thjesht për të dhënë një argument dhe për të vjuar ti analizën tënde. U vendos bësh rekurs. Sipas teje, duhesh apo nuk duhesh bërë rekurs? Apo duhej të mbyllë kjo histori, le ta mbante vulën Berisha dhe Bashët krijonte partinë e tij, të cilën ai ka paralajmëruar, po ato duhej edhe kjo rruga e rekursit? Pa diskutim. Do të thënë, sikur ai ankimin të mos bëj, kjo do të ishte, ta kam thënë herën tjetër, po. Kjo do të ishte një tradhti e hapur ndaj atyre 10 mijëra mbështetësve që kanë mbështetur këtë projekt politik në kushte të vështira. Ndjes. Nuk ka problem. Betejë juridike thimi në final është e fituar. Legjitimiteti i Partisë Demokratike do të rikthehet në grupimin Basha. Domethënë, edhe në qoftë se klasa e korruptuar politike shqiptare. Ti beson që gjykata e lartë do e kthej Bashës? Jam lërë ta them dhe do ta kuptosh. Jo, se më trohë që vëmendje kjo prandaj, po. Unë besoj. Unë jam shumë i sigurt. Se legjitimiteti, do më thëmë, ajo që e banalizojnë duke thëmë vullë e Partisë Demokratike, do të kthehet Dyrzim Bashës. Sa? Në analizën që unë bëj, është shumë analizë të jeshtë. Edhe në rrasë se establishmenti, do më thëmë, marveshë në vijim, Rama Berisha, dhe apo rilindje, rithemelim, do të arrijë atë shtri tentakulat deri në gjykatën e lartë, lavdi Zotit, Republika e Shqipërisë, thimi, kanë nënshkruar konventat ndërkombëtare. Dhe qytetarët shqiptarë dhe subjektet shqiptare kanë drejt të drejtohen gjykatës europiane të drejtave të njeriut, atë që njohim si gjykata e Strasburgut. Dhe unë kam besim se kjo çështje nga gjykata e Strasburgut
do të trajtohet me prioritet dhe me shpejtësi. Do të thënë Strasburgu nuk do të bëhet skandal që bëjnë gjykatat shqiptare, që kanë pothuaj 3 vjet që zvarrisin këtë çështje. Dhe në final e thimi, legjitimiteti i Partisë Demokratike do të kthehet Lulzim Bashës. Kjo është Albin, shumë e sigurt. Por ky legjitimitet mund të kthehet pas 2025-s. Sepse të gjithë e dim vonesat dhe gjithçka tjetër që ndodh në gjykatën e lartë apo në gjykatën e Strasburgut do duhet kohë. Si duhet shkohet në zgjedhjet? Si është edhe konfigurimin e opozitës në zgjedhjet e datë e 2025-s që janë mes prillit dhe majit? Se nuk besoj, por që realisht sa do optimiste jemi të dy bashkë, bjem dakord që deri në atë periudhë vështirë se gjykata e lartë do e shprehur. Po bra, po, ky është puçi juridik, thini. Ky është objektivi puçit juridik, që të dëmtoj grupimi Basha për zgjedhjet e ardhshme të datës të vitit 2025. Objektivi ky ishte. Në finale un besoj se ata janë koshient që do ta humbin atë legjitimitet të vjedhur me anë të një vendimi skandaloz, e tham këta. Atëherë, se si, dhe më thënë, kjo pjesë e Partisë Demokratike e përvajsuar nga Zoti Basha do të marë pjesë në zgjedhje, ka dy opcione. Njëri opcion është që duket se po konfigurohet tashmë, dhe më thënë, të ketë një koalicion, një bashkim opozitar të zërave dhe partive, që unë i quaj poli së mirës, të cilat kanë qëndrime të përbashkëta në pikat kryesore të politikëbërjes. Do të thënë, kanë qëndrime të përbashkëta për marrëdhëniet me partnerët euroatlantik, kanë qëndrime të përbashkëta për besimin ndaj SPAK dhe strukturave të drejtësisë së re, kanë qëndrime të përbashkëta për sa i përket nevojës së hapjes së sistemit. Do të thënë, këtu zoti Lapaj së fundi ka mbledhur dhe mbi 20.000 firma, të cilat janë depozituar në Kuvendin e Shqipërisë. Do të thënë, ky grup politik, thimi, do të konfigurohet, do të krijojë një pol opozitar. Dhe këtu Partia Demokratike përvojësuar nga zoti Basha ose krijon një emër të përkohshëm sa për të marrë pjesë në zgjedhje, ose krijohet një emër koalicioni, dhe ky grupim politik merr pjesë në zgjedhje me logon e njërit prej partive. Siç bëri Berisha me shtëpinë e Lirisë, po. Siç bëri Berisha me shtëpinë e Lirisë, domethënë këtu s'ka asnjë problem. Domethënë, po sa ndikon gjithë kjo zhvillim, ky zhvillim Albi në rezultatin? Çfarë ndikimi do të ketë? Në rezultat nuk ndikon, thimi, siç nuk ka ndikuar, nuk besoj që Sali Berisha nuk është votuar se nuk ishte logon. Unë nuk besoj se ka një shqiptar vetëm që nuk e dinte që Sali Berisha kishte humbur logon. Mori 500 vota Berisha. Do të them, ja është gënjeshtër e madhe kjo është propaganda. Pse? 500 vota e kanë marrë kandidatët. Do të them, ato 500 vota, ti ke votat e, për shembull, Dashamir Shehi, që sot është i distancuar nga zoti Berisha. Do të thonë vota për parti timi është vota jo, për Këshillën Bashkiake. Po po mirë, zoti Shehi ka marr vota brenda listës, po. Votuesit e zotit Shehi, timi për shembull, që ta kuptosh ti dhe ata që po na ndjekin, kanë votuar për Këshillën Bashkiake, për partinë e zotit Shehi dhe kanë votuar për kryetar bashkie kandidatët e koalicionit që ishin kandidatë. Janë brenda koalicionit Albi, pra kjo është ideja që edhe nesër pas nesër ato do të jenë bashkë në koalicion, zoti Shehi do të jenë listë me, ku diun, me PD-n, siç ka qenë. Edhe prap votat aty do të mbledhen apo jo? Themi nuk qenë i azhurnuar. Zoti Shehi e përjashtuar jam, e përjashton, ka janë shumë i azhurnuar Albi se ka kërkuar polën e tretë për një moment caktuar, gjithmonë partitë vogla mund gjej një opcion për të bashkuar me partinë e madhe. Pra nëse ndodh që bashkohen prap, ato vota aty do jenë. Këtë po munduam të shpjegoj Albi. Thini, se që ndodh me nëse, unë nuk e di. Mirë, okay. Të nuk mund të tha. Zoti Shehi është shprehur kategorik për mos bashkëpunim me partinë e zotit Berisha. Tani, unë i referohen deklaratave të vetë zotit Shehi. Me gjitha të mos hymë debate okay. Pa guptim. Okay. Vota për parti është vota për këshilltarët bashkiak, Sali Berisha ka marrë 230.000. Okay. Po, ka marrë shumë më shumë se partia demokratika. Apo jo, ka marrë më shumë se partia demokratika. Nuk ka marrë. Po si s'ka marrë më shumë? Nuk ka marrë shumë më shumë. Ka marrë më shumë se partia demokratika. Ka marrë apo jo? Na, thini, a ka marrë, në totalin e votën? Jo, a ka marrë më shumë Sali Berisha se sa Partia Demokratike? Pyetje, një përgjigje, po apo jo?
Në këtë format emisioni është pak e çuditshme që moderatorit flasë më shumë se i ftuar. Po, e ke bër legjendë historinë Albi. Po, më lër ta shpjegoj dhe ndoshta do e kuptosh. Ndoshta do biesh dakord. Sali Berisha me rritje themelimin u futën në siklën e LSI-s. Këto 230.000 vota janë marë rithemelim LSI, partia të nartë ndokës dhe se që është dhe një parti tjetër. Dhe dalin një matematician dhe të thotë, sa nga këto vota janë votat e rithemelimit. Okay. Kush e logaritë këta? Dhe me thënë, që ose të marim zjedhjet e kaluara, dhe me thënë, para 14 majt, LSI ka marë 107.000 vota. 230.000 qësë, në që ose i heqë 107.000, thimi, ngelin 100.000 vota, janë aty me partinë demokratike. Okay? Mm-hmm. Kjo është një matematikë thjeshtë. Nesa, këthemi ke aktualiteti. Dhe me thënë, impakti që ka humbja e vulës. Për mua, thimi nuk ka ndodhur asgjë. Nuk ka ndodhur asgjë, aty ka një parti, aty ka struktura, aty ka forume, aty ka kryesi, aty ka një mbështetje të konfirmuar popullore dhe projekti vazhdon për para. Mirë po, për individ të caktuar, pa profil politik, kjo natyrisht që ka pasur impact. Në më thënë, ne kemi largimin e një zonje deputete, largimin e Zotit Çollaku, kemi dhe ndoshta pak nëjësi të shprehura nga eksponent tjerë në drejtim të Zotit Pasha, por unë të gjithë të zërë nuk i kuptoj dot sepse, në rrasë ka pasur për shembull pak nëjësi ndaj Zotit Pasha, ato pak nëjësi nuk erdhën me humbja e vulës, nuk është fajn Zotit Pasha. Marim largimin e Zotit Çollaku. Jam dakord, Zotit Çollaku ka qenë më, le të themi, më korrekt, sepse ka thënë nëse Vula shkon atje, ka thënë kohë më parë. Nëse Vula shkon, unë shkoj te Vula. Të me thënë, Zotit Çollaku deri sot, thimi, nuk ka bërë politik, sepse i beson një projekti politik, po ka bërë politik Vula. Qështja ti, tu jam dakord, qështja ti, por pak dhe ka thënë, të gjë e ka thënë. Pa tjetër, me është çështje e tij, ne mund ta komentojmë, për këtë jemi këtu të gjithë. Pa tjetër. Do të thënë, Zoti Çollaku, zonja tjetër deputete që kanë deklaruar se do të shkojnë tek rithemelimi, nuk kanë bërë politik në këto 2 vjet e gjysmë, sepse i kanë besuar një projekt politik, po kanë qenë politikan pragmatist, po rrim këtu se këtu është vula, se këtu është legitimiteti dhe këtu kemi oportunitet më shumë. Dhe duke qenë njerëz, duhet të them edhe për Zotin Çollaku, pa profil politik, atëherë humbjen e vulës se përjetojnë si tragjedi dhe lëpin që kanë përshtyrë deri dje dhe shkojnë tek Sali Berisha. Do të thonë, shkojnë bashkohen thimi me të famshmin slogan të bashkuar në diversitet, i cili është një slogan të cilin unë për të parë e kam dëgjuar të artikuluar nga Zoti Bardhi. Në gjykimin tim, ky është një slogan i vjedhur nga komuniteti LGTB. Ata kanë slogan të tillë, kanë dhe atë flamurin, që kanë Ilberin, që ngjyrat e ndryshme bashkëtojnë në njëra tjetrën. Por politikisht kjo nuk ka kuptim. Domethënë, Zoti Berisha sot nuk i interesojnë se çfarë mendojnë deputetët thimi. Nuk i interesojnë rrymat e ndryshme brenda grupimit të tij politik. Në finale aty i intereson qëndrimi i tyre dhe vota e tyre në parlamentin e Shqipërisë. Domethënë këta njerëz, Gazmend Bardhi, ku diun eksponent tjerë së fundi dhe Zoti Çollaku, ta kanë mendimin e tyre politik të ndryshëm nga mendimi politik i Zotit Berisha, po do shkojnë kuvendin e Shqipërisë dhe do të votojnë ashtu siç do Zoti Berisha. Do më thëmë, kjo është e që pëndodhë të rithemelimi. Këthejmi të kjo pjesët partisë demokratikit që përvajsohet nga Zoti Basha sot. Do më thëmë, ka përveç këtyre, thimi ka dhe eksponent tjerë, unë shikoj, diku me status në Facebook, diku me deklaratat televizive, njerës që janë tronditur nga kjo humbje vullës, të cilët nuk e kuptojnë që në finale, kjo nuk do të thotë asgjë, ajo parti është aty, mbështetjen popullore e kanë të konfirmuar, partinë e kanë gati, strukturat i kanë gati, dhe natyrisht, domethënë, me programin me cilin janë paraqitur, mund kërkoj nesër votën e shqiptarëve. Siç e thash, do të ishte më mirë të bëhej, dhe unë besoj që do të bëhet,
duke parë deklaratat e disa eksponentëve të kësaj pjese të opozitës, unë besoj që do të ketë një pol të tretë opozitar që do të kërkoj votën e shqiptarëve për të mos i lënë shqiptarët në një zgjedhje mjerane me Sali Berishës, një politikani të izoluar nga gjithë bota perëndimore i burgosur për korrupsion, dhe Edi Ramës, që tashmë dihet se po udhëheq që qeverisjen më të korruptuar shqiptare në këto 34 vjet të tranzicion. Albi, kam një pyetje të fundit, një pyetje që është artikuluar tezë më saktë, unë po ta sjell në formë pyetje që është artikuluar nga disa zëra, që Basha duhet largohet. Sipas teje, pas kësaj çfarë ndodhi, a duhet të largohet Lulzim Basha nga politika? Atëherë, unë do të bëjmë dy pjesë të analizë. A duhet largohet Lulzim Basha nga politika, apo qoftë edhe nëse ai duhet largohet nga drejtimi i atij grupimi politik? Po. Atëherë, thini, zoti Lulzim Basha është një politikan 50 vjeçar, një politikan i ri, i cili pushtet jetën e tij, ka pasur vetëm 4 vjet si kryebashkiak. Edhe ky është një pushtet i limituar, sepse ose ministër Albi, nuk mund thua që s'ke pushtet kur je ministër i jashtëm i transporteve i brendshëm. Jam dakord me ty që gjithçka është në mbarësitë kryeministrit, por nuk mund thua që nuk ke pushtet, ë? Ja, thini, nuk do të marrim Shqipërinë analizë, do të marrim botën perëndimore, botën demokratike. Nuk njeh bota perëndimore, thini pushtet ministri. Do të thonë si funksionon demokracia, është shumë e thjeshtë, është ABC-ja e demokracisë. Populli zgjedh parlamentin, voton parlamentin. Parlamenti zgjedh kryeministrin, voton kryeministrin. Pushteti i kryeministrit buron nga vota popullore. Kryeministri emëron një ministër. Do të thonë, nuk mund të flasim për pushtet, është pushteti emëruar që i delegohet nga kryeministri dhe i ministër mund të rinë detyrë vetëm për sa kohë do kryeministri. Do është më e komplikuar thimi për një kryeministër të heqë nga puna një pastruese në kryeministri, se ajo ka një kontratë të cilën duhet ja respektosh. Për të hequr një ministër mjafton një firmë. Dhe të thuash që ministri ka pushtet, nuk e thon vërtetën, domethënë ose tregon që ti nuk e njeh se si funksionon një shtet demokratik. Në Shqipëri thimi, për këtë katrahur që i ka ndodhur Shqipërisë, përgjegjës janë kryeministrat. Ata që kanë marrë votën popullore, pavarësisht se si e kanë marrë, dhe ata që kanë pasur të gjithë pushtetet. Do të thonë, edhe kjo që thuhet tani se Edi Rama ka të gjitha pushtetet, nuk është edhe fort korrekt, ha? Tek e fundit të gjitha pushtetet kryeministri ka. Kryeministri komandon të gjitha ministrit. Ai emëron një ministër, për drejtuar një ministri me vizionin e tij. Dhe zëvendëson atë ministër ku shikon se, nuk po ndiqen, gjërat nuk po shkojnë siç duhet. Atëherë të kthehemi tek zoti Basha. Ata që kërkojnë largimin e zotit Basha sot, lind pyetja, pse e kërkojnë sot? Çfarë ndodhi? Sot u humb vula. A u humb kjo vulë për fajt zotit Basha? Jo, mua më rezulton se zoti Basha është më i dëmtuar nga humbja e kësaj faze të procesit të gjyqësor. Vim pastaj tek leadershipi zotit Basha. Thini, e vërteta e madhe, i pëlqen apo si pëlqen këtyre që kërkojnë largimin e zotit Basha, është se ai projekt politik ekziston sot vetëm e vetëm si një vullnet i zotit Lulzim Basha. Ishte zoti Lulzim Basha i cili përjashtoi Sali Berishën nga Partia Demokratike. Po të mos e kishte bërë, sot Lulzim Basha do të ishte kryetari i Partisë Madhe Demokratike, i Duart Rokitur, dhe nga ata që deri dje këtë punë bënin e Duart Rokistin, që sot ndodhen tek zoti Berisha. Zoti Basha mori një vendim të guximshëm, rrisë që da i dinte, da i dinte mirë peshën e Sali Berishës në Partinë Demokratike, për dhe në politikën shqiptare. Zoti Basha ndërtoj një projekt politik, një projekt politik i cili ishte ndarje e Partisë Demokratike nga Berishizmi, marrëdhëniet ngushta me partnerët, për kraje drejtësisë së re, që nuk ishin këto qëndrime të Partisë Demokratike deri në fushatën e vitit 2021, kuptohen, ja? Kemi një ndryshim kursi dhe një projekt të qartë politik. Zoti Lulzim Basha u largua për shkak të letemi asaj humbje në zgjedhje të pjesëshme lokale të 6 marsit. Ata që mbetën në Partinë Demokratike, disa prej cilëve sot mund kërkojnë për shembull ndryshim leadershipi,
Na, e ka përshkruar shumë mirë zoti Bej Kothimi, e futën Partinë Demokratike në frigorifer. Dhe morën pjesë vetëm me pak kandidatë zgjedhjet e 14 majit e tjerë e tjerë, historinë e dinë. Ishte rikthimi i Lulzim Bashës, që erë ngjalli Partinë Demokratike, që krijoi struktura në të gjitha rrethet e Shqipërisë Partisë Demokratike, me 2-3 kuvende kombëtare e tjerë e tjerë. Ishte energjia e Lulzim Bashës, ajo që krijoi një program të qartë politik të një partie të djathtë. Dhe në rast se ne sot themi, do t'i themi Lulzim Bashës, ti largohu, ndjes? Nuk ka problem, ali. Atëherë ne tregojmë se nuk njohim asnjë kontribut politik. Do të thonë, në qoftë se ti kontributorit kryesor të asaj force politike i thua sot largohu, ti nesër mund t'i thuash largohu Engeleda Libeaj, cili është gjithashtu një kontributor kryesor në atë projekt politik. Ti nesër mund t'i thuash largohu Roland Bekos, i cili është gjithashtu një kontributor qendror në atë projekt politik. Do të thonë, humb vlera e kontributit të një projekt politik. Dhe ti sot i thua Lulzim Bashës, largohu, sepse ai projekt politik i jodi është një projekt i mirë, duhet vazhduar, po ti, autori ti, duhet largohesh. Do të thonë, është pa kuptim politikisht dhe ironike. Përveç se eliminon kontributin, vlerën e kontributit në një forcë politike. Dhe momenti kur i kërkohet të largohet, dhe është një moment që nuk ka kuptim politikisht, sepse s'ka ndodhur asgjë politikisht, ka ndodhur diçka juridikisht. Por po da them timi njerëz pa profil politik që e përjetojnë si katastrofë, dhe me thëmë politikan disfatist, cilët mendojnë që humbëm vullën tani dhe humbëm gjithçka. Tu do të kemi të bëjmë thimi me vetë mbyllje karrierash politike, sepse ky projekt politik do të vazhdoj, ky projekt politik do të vazhdoj, sepse ka njerëz, ka parti, ka forume, ka dhe qytetar, 10 mijë qytetar shqiptar që e mbështesin dhe këtë e kanë provuar me vot. Okej. Okay. Në këtu do të ndodhi si. Ali, sepse jemi limitet, lutem, në 30 sekonda, pse nuk dua të ndërpres, prandaj lash ta përfundosh analizën se ankohesh që ndërpres fjalën, kështu që po them ke 30 sekonda tani. Okej. Okay. Atëherë, do të thon, këta eksponent Partisë Demokratike po i vetë mbyllin karrierën politike vetes tyre, siç ka ndodhur për shembull në Kosovë me eksponent të lartë të lëvizjes vetëvendosje, të cilët zbritën nga Ania, thini pikërisht 6 muaj para se partia të vinte në pushtet. Ju kujtohen ato dorëheqjet e famshme, njëra para dite, njëra mbas dite, sepse besuan që Albin Kurti dhe vetëvendosja morën fund, ndërkohë çfarë ndodhi? Ndodhi vetëm ajo që këta eksponent i mbyllën vetes karrierën politike. Por në politikë duhet kesh dhe pak nuhati dhe pak profil politik, thimi, për eksponentët e Partisë Demokratike, të shojmë se si do të reagojmë. Albi Gjunga, shumë falinderit, miku im, të uroj rrugë të mbarë, dhe nesër, pa dyshim, do të jemi sërish bashkë, por jo për të folur për politikë, por për atë që nisëm, për kombëtare dhe atmosferën europiane. Përshëndes, dhe të uroj gjithë mirat. Faleminderit, Albi Gjunga. Faleminderit. Okej, do shkojmë ndërprerje publicitare, do rikthehemi me tjera zhvillime.